A mund të infektohemi me COVID-19 përmes syve? Ne dim se koronavirusi mund të hyjë në trup përmes hundës dhe gojës, pra rekomandimet e vazhdueshme nga mjekët është të vendosim mask në fytyrë dhe të praktikojmë distancë sociale. Po sytë, shtrohet pyetja se a duhet të vendosim syze apo mburoja të fytyrës për sy? Sigurisht është e mundur që një person mund të infektohet me COVID-19 përmes syve, tha doktor Thomas Steinemans, zëdhënës klinik i Akademisë Amerikane të Oftalmologjisë. Ekzistojnë dëshmi të reja që njerëzit janë duke u infektuar me virus përmes rrugës së ajrit, konfirmoi Organizata Botërore e Shëndetit në fillim të këtij muaji. Një nga mënyrat që ato pikat mund të hyjnë në trupin tuaj është përmes syve. Gjithashtu, është e mundur që të infektoheni duke prekur një sipërfaqe të kontaminuar dhe më pas duke prekur syrin, sipas Qendrës për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve. Po, është në ajër, tha Steinemans, dhe më tutje shtoi, a mund të infektohemi përmes syve? Sigurisht, megjithatë, kontraktimi i virusit përmes syve tuaj është më pak i mundshëm se sa ta merrni atë përmes hundës ose gojës. Ky i fundit po ai se nëse një numër i konsiderueshëm njerëzish do të infektohen përmes syve, mjekët do të shohin më shumë pacient me sy të kuq. Megjithse të kesh një sy roz nuk do të thotë të kesh virusin. Konsideroni gjithashtu rrugët që duhet të marrë virusi për të infektuar. Do të duhej të infektonte sipërfaqen e syrit tuaj dhe të depërtonte përmes lotit, tha ai. Nga hunda do të udhtonte në gojë ose në fyt dhe prandaj në rrugët e frymëmarrjes dhe në mushkëri. Por duhet marrë parasysh që syt tan tashmë kanë një mbrojtje mjaft të mirë të integruar si qepallat tona dhe refleksi për të ndezur, tha ai. Ju duhet të vendosni një lloj mbulese në sy nëse jeni në situata me rrezik të lartë ku ka të ngjarë të kontaktoni virusin dhe nëse thjesht doni të jeni jashtëzakonisht të sigurt, syze ose një mburoj për fytyrën mund të shtoni një shtesë mbrojtjeje, por për një person mesatar duhet të mjaftoj veshja e një maske për fytyrën dhe praktikimi i distancës sociale.